Ekspozita Hijet e Bardha ka karakter ndërkombëtar dhe këtë vit organizohet për herë të dytë, por kësaj herë me fotografi. Tema e këtij edicioni është motivuar nga thënia e Louis Aragon, nuk ka dritë pa hije. Gjatë kësa ekspozite janë prezentuar 88 punime, fotografi nga 43 fotograf nga mbarë bota. Ekspozita kolektive Hijet e Bardha i dedikohet festave të fundvitit. Drejtoresha e galerisë Qahili, Nita Qahili, tha se kjo ekspozit ka për qëllim të lidh bashkëpunim të artistëve vendorë me ata ndërkombëtar. Qëllimi është mu njoft me pa arti publiku i Kosovës, njerëzit nga Kosova, artistët e Kosovës, me pa artin për jashtit, edhe pse shumica për ty ne kam pa, po me pru edhe tjerë që nuk kam pa as rastin, edhe nëse është mundësia dhe artistat me zveti me arrit me bo bashkëpunim me zveti qoftë kulturorës apo varet prej cilës fush artit miren. Fotografi Naim Shala, i cili në ekspozitën Hijet e Bardha mori pjesë për herë të parë, është i mendimit se kjo ekspozitë lirisht mund të quhet si një ndër ekspozitat më të mira të fotografisë në Kosovë. Sipas asaj që ka pasur, e shikova me shumë vëmendje gjithë punën, mund të them lirisht se është një ndër ekspozitat më të mira të fotografisë që kemi pasur ndonjëherë në Trojet Shqiptare. Dhe unë, për vetën time, jam shumë i nderuar, sepse edhe unë marrë pjesë tu me pranu me të dy fotografit këtu, dhe si thash jam shumë i nderuar, se jam mesin e gjithë këtyre artistëve këtu, nga, sidomos këta nga Balkani, edhe nga pjesa tjetër e botës, dhe këtu patëm rastin të shohim se si punojnë tjertë, qëfar janë, që ka ishtyn ata me punu, që ka fotografojnë, si fotografojnë, teknikat e ndryshme, etjera. Ne fotografët jemi vëzhgus, jemi vëzhgus të natyres, dhe kjo natyrë me të gjitha të larmina, në ashtim edhe të punojmë edhe të angazhojmë më tepër. Ndërsa piktori dhe fotografi Naim Spahiu, i cili prezentoi dy fotografi në këtë ekspozit, tha se është privilegj të prezentohesh në mesin e këtyre artistëve. Vitin e kaluam ishëm në Hijet e Bardha me pikturë, si vjet me fotografi. Ndjem shumë mirë që jam pjesë e kësaj ekspozite, që kam mjaft autor të njohur, qoftë shqiptar, qoftë dhe ndërkombëtar. Prishtina si kryqytet ka nevoj jo vetëm ekspozita të gëtila, po edhe hapsira të reja, që sa ma shumë të kemi artist ku prezentojnë vlerat e tyre. Deri me tani, Galeria Qahili ka organizuar 7 aktivitete kulturore, ku përfshien 6 ekspozita si dhe një koloni artistike e cila u mbajt në Lukinën e Preshevës.